numri i mali dëshmitarëve është për mendoj që tash edhe gjykata edhe prokurori speciale kanë kriju një lloj opinioni lidhur me dëshminë e dëshmitarëve, edhe besoj që do shkurtohet numri i dëshmitarëve dhe procesi është në rrugë të mbarë të marrë një përfundim dhe një epilog. Për shkak se si që po në dëshmitarët, prokuroria ka dështuar që siguroj dëshmitarë që do të ratëfëdhenin akt akuzën, dhe në fakt pjesa dëshmitarëve që po mbarë me dyrë të hapëra për publikun, po shi e qartë që nuk parasesin asë një dëshmi kunder kreve të rësishë qimtarët të Kosovës, madje edhe në ato raste kur ka pas pritë të mlaja se ka do të ketë dëshmitarë që do të vetëtojnë atë akuzën, në fakt nuk ka pas asgjë të tillë që do të mund të vetëtoj akuza, po flasë për këta dëshmitarë që kanë qenë në seancat e hapura. Dhe cila është gjasa që të reduktohen edhe me tutje e dëshmitarët? Natërishë, unë besoj që ka me pas reduktime edhe të mëtejshme të dëshmitarëve, për shkak se relevanca shumë dëshmitarëve për proces gjysor nuk është nevojshme të ketë më tepër dëshmitarë, sidomos ata dëshmitarë që nuk kanë parë asgjë, nuk kanë dëgjuar lidhur me atë thonë ndonjë vrasje apo maltretim për vemi kondeleshëm nga liria e popullatë civile, që është në ta sërba po bashkëpunëtorë të Serbisë që kanë ndërtuar në Kosovë. Aja që ka është të tepër nësëshme më mendoj se është vërëtuar se në Kosovë edhe gjatë lutës nuk ka pas ndarje të vlapë politike, nuk ka pas përqaje me SLDK-s dhe OQK-s ashtu si që është pretenduar vazhdimisht edhe nga prokurori special, por edhe nga një pjesë opinionit në Kosovë. Madje kam po dëshmohet që ka pas një bashkëpunim të mirë mes një parti politike dhe një strukture ushtarake dhe qëllimi i dyjave ka qenë ndërimi i Kosovës nga okupimi i Serbisë. Ndërkaq të gjitha ata persona apo dëshmitarë serb që kanë qenë që dëshmia tyre ka qenë e hapur, nuk kanë mund të lidhen lidhje të ushtrisë qendrore të Kosovës me krim e ndonjë krimi. Madje e kemi parë edhe një rast kur prokurori special ka pyetur për një person të armatosur në zonën e Vllapit, i cili i ka sigmuar pikat e ushtrisë qendrore të Kosovës dhe është paraqitur si viktim. Kjo pa dyshim që është në kundërshtim me ligjet luftëse dhe me gjitha konventa ndërkombëtare, sepse konventa për mbrojtjen e drejtave të civilëve përfshin vetëm civil të paarmatosur, pa në asnjë formë asnjë person tërtar apo jo zyrtar që është i armatosur, dhe që sulmon një strukturë të armatosur që në këtë rast ka qenë ushtria qytetare e Kosovës. Zoti Musa, të falenderoj shumë për kohën e shkurtër që jeta të lidhësh drejt për drejtë me ne. Faleminderit, apo jesh.